Pendohet Rama për parametës, nishani duket si George Washingtoni. Kryeministri Edi Rama tha sot nga foltorja e kuvendit se raporti Komisionit Hetimor nuk rekomandon shkarkimin e kreut të shtetit Ilir Meta, duke i referuar dhe raportit të Komisionit të Venecias. Sipas shefit të qeverisë, ky raport i Venecias është pikë referimi për të marrë masa që as presidenti aktual, as të tjerë pasardhës të mos bëjnë ato që bën ky president, apo mund të bëjnë në shembullin e keq të këtij. Sipas Ramës, uji i Venecias nuk e ka nxjerrë të larë presidentin, por ka nxjerrë në pa të gjithë shkeljet që janë të një natyre që lidhet me një vullnet politik për ta ushtruar detyrën në mënyrë të njëanshme dhe për t'i sjellë në zyrën e presidentit si tutor i opozitës, se kjo është e vërteta dhe këtë e dinë të gjithë. Duke folur për zgjedhjen e presidentit Meta në krye të shtetit, Rama kujtoi për të gjithë. Atë që harrojnë qysh në atë kohë e kam thënë që zgjodhëm më të mirin që mund të kishte zgjedhur opozita PD. Pa parë që ai do të ishte aq i mirë për opozitën, sa do të bëhej i keq për vendin me akte vandale ndaj kushtetutës. Dikush këtu tha diçka që e thonë dhe të tjerë, që ne e zgjodhëm presidentin, por të gjithë ata që e thonë këtë, harrojnë se Ilir Meta u bë president me votat e tij dhe të tonat, që nuk i kishin votat për të zgjedhur presidentin. Këtë e harrojnë dhe qysh në atë kohë e kam thënë, që zgjodhëm më të mirin që mund të kishte zgjedhur opozita PD, pa parë që ai do të ishte aq i mirë për opozitën sa do të bëhej i keq për vendin me akte vandale ndaj kushtetutës dhe akte në kundërshtim të plot me traditën asaj zyre nga të tjerët që vinin nga rrugë të ndryshme të jetës, por që asnjëherë nuk shkuan për te kornizës kushtetuese. Për para metës, bujar nishani duket si George Washingtoni, nëse e ndajmë nishanin në dy pjesë në atë të statusve pa frena dhe në nishanin e firmave si president. Ai i statusve ishte së këldi për kushtetutën dhe shoqërin, ndërsa ai i firmave si president ishte absolutisht në regull me kushtetutën, tha Rama.